Jo ashtu mamin, okay? Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në Vlogmas numër 19. Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out the reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. Climb down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. Ani, ky zotria sa u zgjua nga gjumi? Është ngrohtë se për jashtë vazhdon të jetë minus 4, në mëngjes ishte minus 7, në mëngjes herët fare ishte minus 8, kur iku Albani. Shumë ftohtë. Ka diell, kështu është ditë shumë e bukur, thua ti, ua, qa dielli, ta shikosh nga dritarja, ama të dalësh jashtë, po. Ota e syria ime. Ne jemi zgjuar herët, unë bëra punët, lava vetëm enët, asë tjetës kam bërë, lava enët dhe mblodha ca rroba që i kisha hapur te kaloriferi banjes, vura një peshqirë që u lava në mëngjes dhe bëra ujë, vura ta thaj, edhe kaq, asë tjetër s'kam bërë, hëngra buk. U mora me çunin që e lava e vura në gjumë, sa po zgjua, edhe kam kaluar ditën duke parë videot e Ildës. Kam kaluar të gjithë para ditën duke parë videot e Ildës. Ilda është një vajzë që jeton në New York, edhe bën video shumë të bukura, Ilda Qose, do t'ua lajë emrin këtu, që të shkoni t'i bëni subscribe, sepse jam e sigurt që do t'ju pëlqejnë videot e asaj. Edhe më la pa punë, Ilda më ke lënë pa punë, nuk kam bërë punët për fajin tënd sot, se ngela para televizorit duke parë videot. Edhe bën realisht shumë video të bukura, nuk është shumë aktive sepse është e zënë me punë, po ato video që bën i qan. Mua më pëlqen shumë edhe më duket vetja shumë e ngjashme me atë, se na pëlqen të dyja vetë krijojmë gjëra, na pëlqen të dyja. Po thoshte, më pëlqen pica me rukola edhe unë vdes për picën me rukola. Na pëlqen pak a shumë dekore e gjëra të tilla të njëjta, jemi shumë të ngjashme, edhe unë ngel duke parë kështu që gjithkohës. Edhe kështu, shkoni bëjni edhe ju subscribe po të doni. Ky ka që mbrëm që më shkull flokët, orçun. Dal të shkull çikut të atë. O, dal të heq këto sipër, këto kështu. Kam përshtypja se sot do t'i presim çik flokët çunit. Se dje më shmendi Albani t'i presim flokët, Do më thëtë du t'ja presim deri këtu, mbi vetull. Sepse e bezdisen shumë kur shikon. Mua do më vi shumë kesh, nuk do t'ja pres, po s'kam që të bëj tjetër. Kam edhe me ra kur ja kap me kaps, do rritet pak më shumë, edhe do kuptoj që ka një kaps të flokët, do t'a heqe kam halë se ma futurgoj kapsin mas! O, po, po. Kam halë se do ma fuzi kapsin në gojë e mbytet, kështu që më mirë t'ja pres, e mos të më nevojit e t'i vë kapsa, se flok janë e do rritem prap. More vesh, ore të cun, do të presim flokët sot. Je shumë i lumë të që të presim flokët? Bluzën kemi atë që këshim veshur dje, qërapet kemi për sëri ato të djeshmet, vetëm tuta të kemi ndëruar, kemi veshur një paltuta të një kostumi që është i qepur. Nuk është i qepur me dorë, po është këshu materiali dhe ve. Kurse mami lëreni, me tuta të zeza me bluzë të këshu. E kam të kolajt këto bluzët me zinxhir, se i heqe dhe i jap çuni direkt për të pirë. Logan? Dashuri? Hej! Do shikojmë baklavan, se si është bërë. Është dita e tretë, do më thënë mbrëm i hodha sherbetin edhe kam lënë të mbështjel gjithë natën që të regjet. Uroj shumë që tjetë bërë e mirë. Do të aprovojmë një qikë sot. Vajti tre ditë kjo baklavaja që më dërmoj më bëri copa dhe shteva të rritë. Ama ja dola. Për të vajtur për të bler arat edhe gjerat e tua, zotri, dhe shteva të rritë atë ditë, okej? Okay? Po se keni parë juve, ikë një shikojnë një dy vlog më për para edhe lasht nam, shu që që pa një rritë pak të. Ja, okej, okay, ishë një dy veta për hajtë no. Edhe do provojmë në fund për klavan, se si ka dalë, urej shumë të këtë dalë e mirë, dhe të mos këti kur mundi dëmë, sepse atë ditë më dhim të kjo që dorës, kështu me zërja bëja. E që rashë edhe unë bajta kështu pa me dorë, më dhim të kjo pjesa sipër, edhe me zori kam hapur ato petët. Por iku tani e shkuar e harruar, thonë, kështu që të shikojmë se si na ka dalë baklava. Do haçik baklava.
nuk e lëshon, ka forcë shumë të madhe. I kam qëra të nuk e lëshon për qamet. O zotë, sa më vjen të kafshoj. Të jam bërë faqë të kuqe se ke qenë ngrot një mështjel të me batanie, e kësha mbuluar me këte unë. Në ka se mami Albanin nga Greqia këtë batanie, që është shumë e trash, edhe një tjetër, për kjo është e vockel, edhe një tjetër më të madhe, që me atë mbështjelëm edhe una që madhe është, e me atë e leta një djalin të flejun, sepse neve e mbajmë dhomën një qikës të freskët natën, që të flemë rehat edhe mbështjelat ngrot natë, edhe fle për qef. O biri, o desyri, o lepuru, shqojemi, unë hëngra mëngjesin, do të të regojmë që morëm nga Shqipria, se një uve nuk e dini. Okej, do të të regoj tani, pristi. Një gjë që mora nga Shqipria është kjo gjëja që shikoni bebushin Logan tani, që është si tip komardareje, që a i të ullet edhe do më thëmë të ndimoj për të ndenjur pak më shumë ullur, sepse a i rri po për kullet kështu, akoma nuk di të mbaj trupin e vetë drejt të mam, edhe kjo gjëja mendoj se e ndimon, ma dha një kushërira ime që ka bebushin pak më të math nga Logan, edhe asaj nuk i hynde më në punë, kështu që e mora unë, edhe më ka dhënë edhe disa rroba që duhet të tregoj pak më vonë, as vetë nuk i kam parë. Po kjo gjë më pëlqeu shumë, shumë e mirë sepse e ndihmon bebushin për të ndenjur ulur. Po da zëri. Po jet. Morëm disa arusha nga Shqipëria që i kam patur unë motra dhe vllai im kur kemi qenë të vegjël, edhe mami na i ka ruajtur, unë gjithmonë i kam pasur fiksim që t'i ruaja këta arushat, edhe ja ku i kam sot për bebushin tim. Këtu kemi vetëm 3. Ky Tweety. Tweety? Tweety është ky? Nuk e di. A është Tweety apo kush është? Më pëlqen shumë, shikoj sa i bukur me gjithë të bishtin këtu, se është i verdhë me blu, dy ngjyra që unë i kam shumë qejf. Këta arusha disa i kemi bler, disa na i kanë dhënë, disa nuk e di se nga kanë dalë, po kanë shumë vite që janë me neve. Edhe më kanë pëlqyer shumë. Gjithmonë doja t'i ruaja dhe ja ku i kam sot. I thash mamit të fute, mbusha atë thesin edhe mi dërgo. Kemi vetëm këta 3 këtu, por kemi dhe shumë të tjerë që du të tregoj pak më vonë. Meri biri, ti lë këtu. Si fillim, për pare se du të tregoj me gjërat e tjera, po hapim advent kalendar për datën 19, po 19, se harrova prap, edhe është këtu e pashë. Shikojmë që ka këtu njerë dhe pas taj vazhdojmë me gjërat e tjera. Kemi një The Fool, që është kënë nga number 7. O, që nga një rimel për qërpikët. Unë e bleva një, po s'ka problem. Kemi dhe një tjetër, është kë këtu. Nga number 7. Nuk e disi dojetë, se se kam përdorë ndo njëherë. Asë një produkt të kësaj number 7 nuk kam përdorë më për para, thjesht tani që po më bijen të kë advent kalendar, edhe kështu, kaq, një rimel për sot. Do t'ju tërgoj diçka shumë të bukur tani, që më përqen shumë, që kam blerë në Shqipëri, edhe më erdhen kështu të paketuara. Ishte bërë një qikës pis kartoni, diçka nga pakot e tjera të fugoni ishte derdhur, edhe jam bërë pis të të mjet. Kartone do më thënë jam bërë pis vetëm. Kemi një palë qizme, por jo një palë qizme do si do, sepse kemi një palë qizme fiksi ato që më pëlqejnë mua. Janë të shkutra, kanë këtë pjesën e lartë këtu të kësaj platformës, që mua më pëlqejnë shumë kjo, dhe gjëja e preferuar këtu dhe më e veçanta është kjo pjesa e gurave, që kanë këtë gjën edhe litset. Shkrajnë se si kanë litset. Unë vdes për këto gjërat me dzica, me gura, me gjëra kështu. Edhe këto më pëlqyen shumë, i porosita tek një faqe online. Edhe më erdhën deri këtu. Edhe tjetra. Edhe në qoftë se dëshiron, mund t'ja heqësh këtë gjën, këtë ngjitsin. Do me thënë është ngjitës, këto gurat janë ngjitës edhe e heqë komplet një herë. Edhe mund t'i vendosësh lidhset të thjeshta të zeza, por mua më pëlqen t'i mbaj kështu. Këto janë shumë stili im, edhe në prerje, edhe me këto dzicat, edhe janë super. Pra Albanit nuk i pëlqen, sepse pra Albanin duhet diçka vetëm e zez, edhe ke mbaruar punë, por unë nuk vesh do t'gjëra
vetëm të zeza i dua me ca kështu. Lule, gjëra, ngjyra, cica. Këto, domethënë, kam bler. Edhe të vazhdojmë të tregojmë çfarë na erdhi tjetër që as vetë nuk e kemi hapur. Prit biri, prit, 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 prit. Ose lëm flokët e sykut. Okej. Okay. Ose cupin gjan. Merë le porosit këto. Tani, vazhdojmë të hapim gjërat e tjera që kemi marrë nga Shqipëria. Të cilat e kemi këtu, ja, shumë rroba për bebushin Logan. O, Mirja, të gjitha për këtë! Oh, oh, nice! Mëranca çorape. Tani, nuk do të tregoj të gjitha një nga një, sepse janë thjesht rroba bebesh, nuk është se është në një gjë wow. Po ju tregoj këpucët. Shumë të bukura. Po ju tregoj këto të tjera, të azot. Kemi dhe të tjera andi më tanë. Do vetë do t'i marë. Oh, cool like daddy. Oh my god. Kemi një palpaliceta. Me një makinë. Kujdes e bie. Do me thënë janë disa roba që mi ka sjell kushërira ime që e ka bebushin më të madh, kështu që nuk është se po i hap të tregoj një nga një. Si që thash, janë thjesht roba bebe, shikoni sa e bukur kjo me makinë. Kështu, me që se janë të veshura nga një herë, nga dy herë, sa herë i vishë robat bebeve, është gjuna që ti hedhësh poshtë, kështu që i thash me nisë mua, edhe ja ku janë. U, këta janë ka defekt, të mbajnë shumë grotë. Mbajnë mund që kisha një palë pandolona si këto, një herë e një kohë. Kështu, unë nuk e kam problem t'i vesh bebit robat të përdorura fare. Të përdorura i thënë që se robat e bebave janë të reja, po që ti këtë veshur një beb tjetër, sepse janë disa mama që e kanë probleme dhe i veshin vetëm njerë. Shikoni këtë me tigrin e Winnie Pus, që ka Logan disa robat të tjera me Winnie Pun, edhe disa këpuc, edhe kështu, ja, këta. Ok, shen! Bluzat e vogla. Tani, i heqim këto, këra një super lëmsh, e ku do t'i vënë të gjitha këto, përsëri me Winnie Pun. Paliceta. O, zot, o, zot, o, zot, o, zot. Se ku do t'i vënë të gjitha këto, një zot e di, por për momentin do t'i lëmë këtu, dhe do hapim, pas kemi një me bear, bear club. Do hapim, juve nuk më shikoni mua, por në qofë se do më shikoni mua, ta mami bi që unë të rikështu, ose të shtyem më mbrapa që do jem shumë larë, ose të ngre këtë sipër dhe nuk do shikoni komplet bebin pastaj, që po më rri si zot rri. Tali që kësërre, opa. Ashtu dhe. Jo, jo, si të kam qanë. Direkt harron për qaj qanë. Edhe marim qikë andima ta në rushët. Por për para se të hapim të thesin me arusha, do t'i tregoj edhe një qikë thosh, shikoni sa të bukra. Edhe këtë kapuqin me një arush. Edhe një kapuç tjetër me Batman në shkollë duket. Bless you. Shëndet bir. Me Batmanin edhe shumë gjëra të tjera. Por që siç tham, janë rroba bebesh, kështu që i heqim dhe vazhdojmë me arushat. Edhe arushat nuk është se do të tregoj të gjitha se do më duhet 2 ditë të rri këtu me arushat. Por të tregoj sa të tregoj. Presi është kaq. Oh my god. Më Logan, që shikon? Mos në tokë se jeni të lartë. Ha më biri. Që e në gjithë të gjera? Që e në të kejtë të bukura? Që është një që këtë të kamerë dhe të shikojnë ata shokët e YouTube? Dalë, ja këtu. Që e në gjithë të gjera më Logan? Që e në këto, kush të pengon? Vesh i kujt, vesh i këti. Edhe koke këti. Wow, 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 nga t'ja filloj, mo Logan, tigrin e Winnie Pus, që e kemi të gjdo rob, edhe, e kemi të një edhe kështu si arosh, kështë tigri Winnie Pus, nuk ja di mama emri, po di që është tigri dhe Winnie Puja. Po,
Mire këte. Ti e më i vogël në arushat atë tunë. Kemi një kukull, që kjo ka qenë e motrës time. I thash, çfarë do të ruash ti në një gjë nga këto? Nuk dua asgjë. Tha, okay, thash, më nis të gjitha mua. Edhe këtu kemi një kukull. Okay, çunat nuk luajnë me kukulla, po edhe kjo është pjesë e këtyre arushve, kështu që nuk do ta lija më vetë, do ta merr edhe këtë. Okay? Urdhra. Do një kukull ti zemër? Kemi këtë gjë, një oktapod, edhe një oktapod tjetër. Shikoni sa të bukur. Një portokalli, një jeshil. Meri. Me këto ka lozur mamaja jote njëre një kohë. Kemi këtë gjën, plakun e dëborës. Të vëmë ta çojmë atje për jashtë me atë plakun tjetër që ka 4 ditë aty nuk po. Ha. Nuk po shkrin. Është çupa jo. Baby çupa. Të lëmë të shkosh. Këtë. Kemi një tjetër arush. Oh my god, sa kemi këtu. Kemi një gjë që kur nuk e kam kuptuar se çfarë është ky. A e di njëri çfarë është ky të më thoj? Mos është ai krimbi ai pleshti te SpongeBob-i ky apo e kam gabim? Këtë ja ka bler babi motrës, edhe këto flokët i rrinin përpjet, po tani nga të larat në lavatriçe nuk i rrin më përpjet, janë prishur i rrin kështu. Kemi këtë mjusin e bukur këtu. Kemi një kuzhinier. Ky është babi Albani. Dada! Sa ta shikoj Dada, thot unë s'gatuaj me, gatuaj vetë. Dada, po të nduar të këtu. Kjus Dada, që do nga të gatuaj pastaj. Jo, sot do gatuaj mami, po kur të gatuaj her tjetër Dada. Shikoj këtu biri. Logan, hi! Mua, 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 mua. Tjetër, kemi si këta. Një, dy, a, tre, më duket se ka tre si këta, njëri më randi poshtë. Edhe... Kemi si këta, kemi këtë gjën, këtë elfin. Janë thjesht arusha, kështu që nuk ka kuptim të tregoj një nga një arushat, sepse janë njështë zakonisht shumë. Kemi këtë që motra ime ka pasur këtë ngjyrën roz, një ngjyrë tjetër blu dhe një ngjyrë të verdhë. Tani, ose blun, ose të verdhin, njërën prej të dyjave e ka, dhe njërën që mbet nuk e ka, dhe tjetrën nuk e ka, nuk e di sa këtë si shkëngjyrë, sepse ja dha një shoqës së vet kur ishte e vockël në çerdhe. Ah, i paska dhe mblun një shoku atë ribie. Po qande, mbaj mend që ishte një bebë që qande dhe motra e kishte këto të treja me vete dhe ja dha njërën. I paska dhe ngjyrën blu. E mbaj mend këtë sepse e çoja dhe e merja unë për ca kohë nga çerdhja. Ktu kemi një nga këto që kanë byçën me ato ruazat. Një mjush. Kështu, kemi një familje me nuk e di se sa veta, më duket se ishin 5 kur mi të regoj mami, nga këta pandat. 1, 2, 3, 4, 5. Kështu. 1, 2, 3, 4, kemi dhe një këtu mbrapa që se shikoni, 5. Gjithë familja. E arushve panda, baj këtu. Kemi një gomar, shikoni se i bukur është të zot. Një gomar shumë cute. Kemi një dërkuc në gjyrë rozë, mos është gjithë Peppa Pig kjo. Kemi të gjitha këto që shpresoj që Logan të luaj me to. Kemi një rosak. Rosaku i shëmtuar. Rosaku i shëmtuar, mama mere. Kështu njërës, dale që më randi, kemi një mi. Mëra ky që ju thashe kemi një soj, edhe këto janë gjërat që mora, mora dhe ullin, në kështë e futur mami ca ullin Shqipëria, se mua më përqenë shumë edhe du t'i bëj pastaj me limonë dhe me ndo njërës me ndo gjë, ajo i kështë e bërë vetëm me vaj ulliri, po të shikojmë se qëfar du t'i hedhim, dale qo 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 qo. Kemi dhe një arush tjetër, pri pelushi, këto, mbi arusha. Tani, Logan ka të gjën që është prej rjetë katrore, që futen bebat edhe i fut lodra ati brënda arusha, e ka të paketuar, ande nga shqe e di, nuk e di saktësirë se ku,
Do shta e hapim sot, ose në ditët në vazhdim, që ta fusim të qunin brënda, edhe të fusim edhe lodrët ati e të luajnë së bashku. Në qofë se do dojtë të rrit gjithmonë. Ha, qa i ke gjithë të gjera? Qa i ke gjithë këto gjera, ore qunë? Ja, mere këte. Apo do këte, këto. Do këte Elfin, me qenë se është Christmas. Të pëlqenë? Tani këtu është bërë një super lëmsh që unë nuk e di se ku do t'i fuz gjithë këto, por përderisa i mora, do t'ja gjej vendin. Dhe s'kam gatuar për sot. Dhe është ora 12 dhe Albani këto ditë ka ardhur shumë herët nga puna, kështu që zëre se ka ardhur tani. Dhe ky lexo ka Mr. Grass. Zoti Bard, Zoti Barishte. Kë ka hundën kë? Kë ka hundën si top kë? Ha? Qërë është të cimër? Bravo, haje. Haje. Ja, njërë, se që farë bëhet këtu tani, dhe unë që kam për ti regulluar. Qa kjo e qërë një pukur? Qa ka zemra ime? Mos të pëlqen kjo arushi? Jo, të pëlqen kjo. Të pëlqen gjë kjo? A, mama, ka ca ditë që qa dhe abën. Mama. Ja, ha, që kalë. Mas numër njëshi më duket, unë bëra lazanja edhe një vajzë më kërkoj se si i bëja. Do t'ju tregoj shpejt sot mishin, sepse nuk pa më lë Logan, po Green dhe do të rri vetëm në krah. Kam vetëm qepën me të gjitha erëzat e nevojshme edhe do t'i jap një të skuqur. I kam hedhur krip, rigon, piper, pak fara speci djegës, vegeta, do më thënë të tëra erëzat që kisha në shtëpia hova. Edhe do t'alëm që nuk e kam provuar akoma, po për para se të mire me baklavan do shqej qunin, edhe këtu kam një mol që sa po e zjeba, e hodha të kjo që e gri, edhe këtu kam qumër gjiri, e do t'i hedh vetëm pak fare që ta blend së bashku. Do me thënë mos t'i hedh pak ujë mollës, po t'i hedh qumër gjiri. Dërko që qepa është skuqur, unë një hodha mishin, edhe do t'a lë që të skuqet edhe mishin, edhe më pas që të regoj hapin tjetër, që nga një qika ako ma ingrirë këtu, po s'ka problem se shkrim direkt. Një këtu kemi mishin që po vazhdojnë të zjej, do t'a lë edhe pak. Pasta do t'i hedh erza, do t'a tregoj pak më vonë. Këtu bërëm nga një kafe që do t'a pim tani me Albanin, edhe është momenti që të provojmë baklavan. Edhe gjejemi se kush do t'a provoj, gjejemi, në gjejemi do? Do t'a provoj pari Albani. Se groja është lodhër duke e bërë, kështu që ai do t'a provoj edhe të na japi mendimin e ti. Duket shumë e mirë në sy, nuk e dia duhet ketë kaj shumë shërbet apo jo, por të provojmë, s'ka ngrirë shërbeti, shëqyrë zotit. Jo petën e si, për mes ajo nuk ka shie. Edhe dua të më japësh të tregosh i sinqert me mua. Pa ti ja, rehati aty. Ja, si duket, kështë të shikon e mirë tani nga si për. Mirë. Vërtet. Nga 1-10 për shkakun se tani okay, 10 e diun që s'është ajo se për herë të parë. Vërtet. Nuk është shumë e ëmbël? Bravo Gina, bravo. Ja. Kush do shikoni si e bën. Të dua o dashuri, o jeta ime ti. Kjo është shumë me lezet me kjo gjë, si komardare, ka këtë këtu për të luajtur. Më tha ajo kushërira që më dha që kishte dy gjëra për të varur këtu, po nuk e di se ku i ka. Edhe të varim ndonjë gjë tjetër. Ha, do baklava. Jo. Direkt duart, a? Po kur i bia asaj tavolinës vet. Shpejt bukën këtu thot, shpejt bukën. Sa u zgjua nga qumi. Tani që kjo mishi po thaj se është si skuqur, nuk ka shumë uj, do t'i hedhim pakës verë të kuqe, një afton, edhe
do vazhdoj do t'i hedh ujë tjetër sipër edhe salcë që të marrin këtu, nuk e përzej dot me një dorë. Ndërkohë i hodha edhe erëzat të tjera mishit sipër. Por keni kujdes me kripën. Unë e provoj gjithmonë në fund kripën, nëse ka apo jo. Në të kundërt ja hedh në fund pak tjetër. Edhe tani do t'i hedh pakës ujë edhe salcë. Këtë salcën që kam gati shumë pak, sa të shikoni në fund, do ta mbush me ujë edhe do t'ja hedh. Po që bëhet mishi, mua më duhen ca gjethe dafine, edhe ja ku po i marr gjethe të dafines tani, duke shpresuar që nuk do thyej turin, se ja mora dorën kësaj të rënës në dëbor. I bara ujë këmbët. Dhe ja ku është dafina, shkreta dafin që është levitosur. Marrim ca gjethe dafine. Po më vjen një aromë si aromë zjarri, siç ndezin sobat në Shqipëri, po këtu s'ka, këtu gaz ka, nuk e di pse më vjen kjo era. Ok, dafin me gjithë të bërë, kaq. Edhe kë shoku që vazhdon të jetë akoma këtu. Ku jeti, ku jeti? Qërë the tani ti? Thë edhe njërë. Logan sa po tha mama, thë edhe njërë të lutëm. Do të jap telefonin po the. Mama! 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 Thoje. Mama! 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 Nuk e the mirë, e the gjysëm. Mama! Dëgjoj mami këtu. Mama! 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 Logan? Kush mama? Mama! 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 Tha qik mama, si e tha fix more ua? Sa po e tha fix? Mama, kështu, si që the, në tha dhe kët. Mama! Tha e të lutëm. Mama. Tuni mamit. Mama. Mama. Mama fare. E dëgjua që sa po tha mama? Do të ha që the mama. Do të kafshoj fare. Do të kafshoj për zotin, do të kafshoj. Ky surrati sa po tha mama. Merre, e meriton ta marrësh urdhro, çfarë të duash të marrësh tani. Tani kjo masa është gati, un ka që bëj. Edhe është gati për të vendosur tek lazanja. Sigurisht do ja heqim këto gjethe të dafinës, nuk do t'i vëmë brenda. Edhe në këtë fazë unë e provoj për krip, sepse te kripa gjithmonë çaloj, o do i hedh më shumë, o do i hedh më pak. Edhe kështu, kaq. Pjesën tjetër e dini. Më duket se e kam bërë tek vlog masi i parë, procedurën që ndjek për vazhdimin e lazanjës. Edhe burri që bëri këtë detyrën e vet këtu e lau akvariumin e bëri dritë
Edhe shikoni këtë zemrën që ua kisha treguar tek një vlog mas tjetër, që e kisha gjetur, apo sa keni parë juftoj të shikoni. Ja sa bukur që e ka vendosur bashkë me kërmin këtu. Kurse unë nesër kam punë me raftin të lajtë të postroj. Po, duke shumë bukur. I zbardhe me klor ti këta? Po. Duke shumë bukur. Lash në klor dhe më në gjithë natin në kurijet. Po, edhe pasaj kemi shplarë shumë mirë, që tu iki komplet klor, jo të helmojnë peshit. Edhe vërtet duke shumë bukur. Shikoj more, sa janë shtuar. Edhe ishte edhe një vockël fare? Ja, është një këtu i vockël. Këtë këtë, kësa shpitu rritën këta të tjeret? Ja, shumë të bukur. Shka qa bishti ka këtë? Këtu, nga peshqit, neve do bëjmë mbylljen e videos, baklavaja kështë dalë me vërtet shumë e mirë. Edhe pas ti që e mirë doli, hëngrim që parë, por nuk e filmova se va kam treguar. Pas ti që e lazanja do e të thoja. Te kjo video do përshëndesim Adelinën edhe Flavian, edhe urojmë shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video, shpresoj shumë që t'jeni aktiv pasi me këtë gjë më ndihmoni shumë. Nëse dëshironi përshëndetjen tuaj, mos harroni të lini emrin në komente, do të përshëndeteni të gjithë në videot në vazhdim. Edhe ky që s'më lë rehat. Mos harroni të bëni like dhe subscribe po ju ka pëlqyer kjo video. Shihemi te vlog më së nesër. Bye bye. Thoni good night. Këtheu nga tata, se është drita e madhe. Këtheu andej, këtheu andej. Këtheu du të shumë. Mm.